Alors, je me sens en droit de demander à Doc et ça. Ah bon, qu'est-ce ça, chicos? Gruapi, thu që i këstone let ullet që shduhet. Mama peut plus te boire, même si c'est mon fruit. C'est tout, il faut le chicos? E dim, kjo bëllë mirë, pëse. Veç që nuk mëjnë më ardë bajram me ty? Veç që së mëllët me ty më ardë bajram? Bajram, po. A veç që jëmë qik, baba?